Zhvillimet e fundit në vend po ja lën vendin njëra tjetrës. Dekreti i anulimit të zgjedhjeve të 30 qershorit i pak ditëve më parë, nga ana e presidentit të Republikës, ka krijuar një efekt domino pasojat e të cilve po penalizojnë shqiptarët. Po në këndvështrimin e specialistëve të fushës, si vlerësohet situata? Ne ju drejtuam avokatit John Hulli për të deshifruar nga ana ligjore krizën aktuale në vend. Dekreti i presidentit të Republikës për të anuluar zgjedhjet e 30 qershorit ka krijuar një reaksion zinxhir, pasi për Partinë Socialiste është një shkelje e hapur e ligjit. Avokati shpjegon se po spekulohet, pasi kreu i shtetit ka respektuar kushtetutën. Pyetja është mjaft interesante për vetë situatën politike që kalon vendi dhe për ato opinione të ndryshme që japin njerëz të ndryshëm, gazetar edhe jurist. Nuk pretendoj se jam më i miri nga ata që keni dëgjuar para me, por duhet të them se presidenti i Republikës, si përfaqësues i unitetit të popullit, që është mbi palët, bazuar në ligjin themelor të shtetit, që është pushtetuta, ai ka të drejtë të nxjerrë dekrete. Këtu njerëz të ndryshëm, jo specialistë, por edhe të një anshëm ose partijak, spekulojnë me fjalin dekretim që dekretim. Presidenti ka të drejtë të dekretoj, pra të lëshoj dekrete, ose të nxjerrë dekrete. Është e vërtet që është nxjerrë një dekret qendëtor për zhvillimin e zgjedhjeve, është dekretuar. Dekreti i fundit nuk është dekretim, ai është një dekret i ri. Dhe këtu spekulohet, nuk ka në asnjë nën që thotë që dekretim. Pra presidenti, bazuar pa i hy nënëve të kushtetutës, pa bërë shumë teorik, është e drejta e tij me nxjerr dekrete. E një ndër këto dekrete, pra në një dispozit të kushtetutës, thuhet që kompetenca të tjera të president, ose ka edhe këto kompetenca. E një nga këto është edhe nxjerrja e dekretit për zhvillim e zgjedhjeve. Dekreti i fundit është një dekret i ri që thot anulloj datën e zgjedhjeve. Në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë nuk ka asnjë nen që i thot presidentit i ndalohet kjo. Pra, kur një gjë nuk ndalohet, lejohet, është postulat. Dhe në këtë rast, presidenti, si përfaqësues si unitetit të mund, duke parë situatën e rënduar politike që të mëshme jemi dëshmitar të gjithë, a i ka dhe informacione të tjera specifike nga shërbimet të ndryshme, duke pas situatën në rënd, me të drejtë për mua edhe juridikisht, edhe bazuar në kushtetut, ka nxjerrë atë dekret për të anullua atë datë për të bënë në një datë më të përshtatshme kur të bindë dakord gjithë faktori politik. Thembra e Kilit është mungesa e gjykatës kushtetuese, thekson avokati. Janë të përcaktuara gjëra. Edhe gjykata, cila edhe gjykata se ku ankon, është gjykata kushtetuese. Pra ne s'kemi gjykatë kushtetuese. E din kryeministri këtë punë që s'kemi gjykatë, edhe spekulon me fjalë të tjera. Veprimet që bën kryeministri, partia që ai përfaqëson, ato janë të kundërligjshme dhe në kundërshtim me kushtetutën. Në të njëjtën kohë, avokati është i prerë për sa i përket shkarkimit të presidentit të Republikës, duke nënvizuar se është e pamundur të realizohet si nga ana ligjore ashtu edhe nga ajo praktike. Absolutisht jo. Se nuk ka krye atë vepër penale. Pra, janë të përcaktuar në kushtetut momentet ose rastet kur presidenti mund shkarkohet. Shkarkohet kur bën një vepër të rëndë penale. Këtu s'ka vepër penale. Ai në funksion të detyrës ka nxjerrë një dekret. Dhe ky dekret nuk është antikushtetues. E thash edhe më parë që përderisa nuk ndalohet, ai lejohet. Ai ka nxjerrë një dekret. Ai është kompetenca e presidentit. Me nxjerr dekrete.
Veprimtarinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këto kushte, përfaqësuesi i ligjit e cilëson si jo kushtetuese, pasi kemi të bëjmë me një organ administrativ. Edhe këtu spekulohet. Vet veprimtaria e KQZ-s pas daljes së dekretit presidentit, ajo është veprimtari antikushtetuese. Nuk ka KQZ-ja organ kushtetues, është një organ administrativ. Tratim që merët për administrimin e zgjedhjeve, nuk mundet KQZ-ja të shfuqizoj dekretin e presidentit. Dekretin e presidentit shfuqizon vetëm gjykata kushtetuese kur nuk është përputhje me ligjin. Pra, kur s'kemi gjykatë kushtetuese, edhe vetë majoranca e ka përgatit këtë punë, që po e lënë vendin pa gjykatë lartë, pa gjykatë kushtetuese, avash-avash po e vinë vakti edhe gjykatëve të apelit, edhe vendi do të merë para merët tepsia, kazani, timoni kur nuk është shofer, e të gjithë ato. Kuvendi i Shqipërisë në këndvështrimin e avokatit Huli nuk është legjitim. Presidenti i Republikës ka dy zgjidhje, ose të kryen zgjidhje të pjeshme, ose të shpërndahet parlamenti. I lirë me ta, Presidenti i Republikës, në zbatim të detyrëve kushtetuese, ka të drejt t'i kërkoj KQZ-s sa është numri i antarëve. Pra, në kushtetutë dhe Republikës Shqipërisë, thuhet, numri i deputetëve është 120. Sot ne nuk kemi 120, kemi 122. Njerëzit e ngatrojnë që thonë nuk është kurumi. Për të marrë një vendim, se ka vendim me 50 plus 1, ka me 2 tretat, ka me 3 katat. Pra, ne nuk kemi në kërë. Nuk kemi numrin e plot të deputetëve dhe parlamentin nuk duhet të vazhdoj dhe veprimtarinë e tij duhet të plotësohet me numrin e plot të tij, bazuar në kushtetut dhe pastaj të vazhdoj. Pra, Presidenti i Republikës ka dy mënyra. O, për të plotësuar të shpallë zgjedhje të pjeshme në ato zona elektorale, ku mungojnë deputetet, mungojnë edhe 18. Pra, presidenti donë me ditë këta deputet ku janë, në cilat zona, dhe o ka ndërmend të shpallë zgjedhje të pjeshme atje ku mungojnë të deputet, ose është prapë drejtë atij, përderisa parlamentin nuk plotësohet, është drejtë e ti kushtetuese dhe për të shpërndarë parlamentin, nuk është një pikë e zezë. Pra nga një gjore, mund të shpërndaj edhe këte. Mund të shpërndaj edhe këte. E ka fuqin e plotë për të, e ka në dispozitat e përcaktuar në kushtetut edhe këte. Por, a do të ketë zgjedhje në datën 30 qershor? Për mua, nuk mund të ketë zgjedhje me 30 qershor. Në momentin kur gjysme e popullësis, ose 20% e popullësis, nuk pëthemi më shumë, nuk merë pjesë në zgjedhje, ka dy momente që njërzit i ngatrojnë, ka zgjedhje, ka dhe votime. Tjetër është më shku me votu, tjetër është me zgjedhje. Me zgjedhje do të thotë që unë, a shkojmë në ndyqan, i zgjedhim modët. A do shkojmë votime? Du me zgjedhje, unë du këte kandidatur, këte alternativë. Por me datë 30 qërëshor, ne s'kemi këtë zgjedhim. Atje ka pjesa maj madhe e bashkive, kanë vetëm një kandidatur. Atje s'ke këtë zgjedhish. Atjerë me qenë se kryeministri, false po të regum i politizuar, unë kam mendimi im personal që në Shqipëri, dhe kur kun tjetër, nuk ka njës as intelektual pavaro. A shkon me votu? Deri sa shkon me votu? A helë votën për një kandidat, për një subjekt? Atëherë ti je i varo, ose je tifoz i një partije. Edhe unë, si gjithë shqiptarët e tjerë, jam tifoz i një partije, por unë kur shkojmë, pra, për këtë do të votu? Këtë do të zjedhi unë me datë 30 qershor. Kur s'ka vështi, atëherë, kryeministri, partije socialiste, me qenë se i ka banë, dhe gjitha institucionet, atër, mos të bëjë zjedhë, por të bëjë imërime. A thot, unë dë bëjë me zorë, po si dë bëjë? Dë bëjë, pra, a e shtu e qua
vendin në një përplasje civile, shenjat janë, tregon Librazhni, dje par dje, edhe një qytet tjetër, Elbasani, këto, pra ai duhet t'i thras menjes presidenti, si kryeministri, më falni, kryeministri duhet t'i thras menjes si kryetar i mazhërancës, që the pranoj dekretin të bazuar në kushtetut të presidentit, edhe të shtyjnë edhe ai e të ulën në tavolinë të bisedojnë për një datë të mundshme ku të marrin pjesë gjithë shqiptarë, se prenej e thashë edhe më lartë, të zgjedhen, të ketë zgjedhje, jo votime, po që për votime, ai shkojnë votime. Ndërsa të vetmit që mund të japin zgjidhje situatës, mbeten shqiptarët, vlerëson avokati. Mençuria e shqiptarëve dhe e aktorëve të tjerë politik, ndoshta edhe ndërkombëtarët, ndoshta edhe ata se i ne jemi mësu që gjerët na i zjedhin të huj që si jam kur dakord, shpin e drejton i Zotë i shpis. I Zotë i shpis për mua është presidenti, pasaj edhe kryeministri. Këta dhe aktor tjerë politik, nuk është edhe me dhonë dorëheqje, kryeministri nuk është pike zezë. Dha Tereza May, kryeministri Anglisë, e përse, nuk humbi zgjedhjet në Angli, por për partia që ajo përfaqësonte për Parlamentin Evropian. Ka thonë Tsiprasi, 3-4 herë, i jep edhe një dorëheqje, e ke sigurt që fiton, ktheu triumfator. Të thot populli e kësosh, thot edhe opozitat jam në ngujë. Ndërkohë, presidenti i Republikës Ilir Meta vijon konsultimet me aktorët kryesor politik në vend për të dekretuar një datë të re zgjedhjesh.